Ky boset është imazhi në miniatur i bustit që do të ketë Ismail Qemali në Tiranë këtë 100 vjetor. Edhe pse emri i skulptorit dhe vendimi përfundimtar do të bëhet publik në ditët në vijim nga Komiteti i Organizimit të Festimeve mbi vitin jubilar, Hyrja e Galerisë Kombëtare të Arteve ka përfunduar fazën e dytë të këtij konkursi me 4 artistë pjesëmarrës. Në fakt faza e parë u konsiderua një dështim, pasi bocetet e prezantuara nuk gjanin as pak me plakun e Vlorës. Ka pasur një reflektim gjitha kërkesave të bëra nga juria, si për rekuizitat e kohës, konsulenca me element të kohës, dhe mendoj se kemi një përmirësim të dukshëm. Edhe tek autori që juria mendon se do të shpalli fitus, do të ketë përsëri një pun të vazhdueshme me të, pasi do të vazhdojnë të bëhen disa sugjerimet të tjera. Busti pritet të jetë rreth 2 metra i lartë, dhe si pas propozimeve të specialistëve, a i mendohet të vendoset në këta hapsirë të gjelbër në krahët të selisë të kryesisë të kuvendit. Në fazën e parë morën pjesë 20 artistë me nga 80 bocete, ndërsa në të dytën nga 5 artistë, vetëm 4 prezantuan idetë tyre, pasi Pierin Kolnikaj u të roqë.